Mi chiama Rat Bagjushi i Ademirçarit. Ka qeni vetëm. Shpi, aty, pasanik i madhë, pasur i madhë, edhe, se vështë veç Shabani ka pas, një djali ka pas veç. Edhe umësuaj, udën e ka pas madhë kullën, umësu për natë me i shkut një mësafirë. Mësme kalu natën vetën. Një natë, tha, bo ka gjavën, tha, u të rruë, tha, për dërë në barë, tha, për dhe të mi qëmarat. Hej, më rëzat, qërës ma shio një mësafirë, qërës e qëj natën, se në tonë vetën. E ka qenë një, i përkaze te për një mosh, një djallë, jo fërë të kështu normal këtë. Nga familje jasarë dhe, apo? Jo, jo, në të atje. Edhe, besha i përkazit, tha i mi gjamra, tha, tu ljubë që i mërë zëtë, tha, së më qionë një mëzafir, tha i besha, tha, aaa, mi gjamra, në ndërë, për cakotë. Kërë, unaj, tha, amon mërë zëtë, tha, a thua zdita më të ljubë, a së të ljubë të akeshë, bashkë për beshen, nuk të ljubë të më ma për mu.